Nuk kemi mbaruar akoma, Zodi Sula, ose Yli, me qenë se ka që ditë që trasim një tjetrit në emër. Unë ju trasim në emër, ju më trisni në emër kërë ministri. Zodi Yli, cila është sfida më e madhe që Akademia Kult ka pasur këto 15 vjetët eksistencës? Tani, sfidat e kultit nuk është se ndryshojnë shumë nga sfidat e gjithë shoqërisë shqiptare, në fakt. Janë sfida që përgjithsisht kanë të bëjnë me ndërtimin dhe me jetëgjatësinë. Dhe kur flitet për ndërtimin dhe jetëgjatësinë, sfidat janë në Shqipëri të lidhura dhe me disa simbolizma shumë të fortë në këto anë tona, si për shembull si të thyesh mallkimin e mitit të Rozafës pa sakrifikuar një Rozaf tjetër. Apo si ta ndjesh veten një Sizif i lumtur. Ka sfida që lidhen me qytetërimin, me qytetarinë. Dhe është e kotë që këto sfida ne t'ja kërkojmë të shoqërisë nëse më parë nuk i zgjidhin elitat e këtij vendi. Si për shembull, më mirë Sokrat, qoftë edhe i vuajtur, apo Derr, por ama i kënaqur. Te pjesa e Derrit mund të shihim më mirë. Më mirë pjesë e qytetit, qoftë edhe i fundit, apo i pari i katundit. Te katundi mund të shihim këtej. Nëse do i përmlidhja këto sfida të ndërtimit, të gjatësisë, të qytetarisë, të kulti, ato që unë shoh që do t'i përmlidhte të tëra bashk, është sfida e ndryshimit të mentalitetit dhe të perceptimit për nominimin. Unë vlerësoj që kulti vërtet do të ishte ngulur apo do ngulet në realitetin shqiptar ditën kur të nominuarit, jo fituesit, do ta përmendin nominimin e tyre në CV-t e tyre. Kjo do ishte një ditë transformimi dhe kjo është sfida personale më e madhe që unë ndjej te kulti. Ndjehem i kënaqur. Unë i vujtur. Faleminderit. Okay. Megjithatë, në qoftë se vura re me kujdes, këtu u përmend Instagrami, u përmend Facebooku që në fillim, e lidoni, domethënë ti e morë vesh që Edi e kishte heqë Lidon Alitin nga Facebooku. E kam bllokuar për çështje ideologjike, pa krasika. Dhe e mbante në Instagram, da. E kuptove këtë. Tani është çështje e brezash pak. Është çështje e brezash. Sepse folëm këto ditë. Që brezi që ka një jetuar parë dhe pas ati muri ndarës sa bot kuptimora që dhe kohor që është në dhjeta, ka mbart me vete një fat jashtëzakonshëm. Sepse ata që mbetën përtej murit dhe ata që mbetën këndej murit, nuk e kanë atë fat që kanë ata që janë mbi mur, të cilët janë në gjendje të rrokin me të gjitha dimensionet atë dy kohësit jashtëzakonshme. Po i njëti brez ka përjetuar edhe disa dy kohësit të tjera apo aq të jashtëzakonshme. Sepse është brezi para dhe pas kompjuterit, para dhe pas internetit, para dhe pas celularit, para dhe pas komunikimit virtual, para dhe pas Facebookut, dhe sa herë që përmendet Facebooku, nuk e di pse mua më vjen ndërmend ai libri i shtëpisë. Ndoshta nga që para Facebookut, torollakun, TV-qelin, tyrifylen, tallashin, trangullin dhe toçin, e njifte vetëm shtëpia dhe lagja e vetë. Dhe unë ndalova vetëm ke gërma të e librit të shtëpisë. Tani, Keli me Edin më thonin që unë flisja kështu nga që nuk kam Facebook. Unë arrita t'i bind, mos u largo Keli, unë arrita t'i bind që edhe pa Facebook unë arrit të shoqërizohem, apo të socializohem, si që thuhet sot, më shumë, po aq mirë. Dhe dini ç'bëj? Marë fotot e familjes, foto nga pushimet, fotot e si me shoqje e në vask mbuluar me shkum, me cëtër nga filat të kuq, fotot e mia para pasyrës banjos, me peshqirë për rreth, dhe pa tjetër fotot e qenit, maces, dhe dalë në rrugë dhe jo atregoj kalimtarve. Tani njerëzit nuk kanë kohë të ndalojnë sot, por reagime marë pa fund. Veç ti dëgjoni ato pastirmat e egzaltuara, wow,
sa më pëlqen. E pa parë. Të tjerë reagojnë vetëm me shenja gishtash. Ka dhe ndonjë që janë shpeshtuar pa kote fundit këta që nxjerr gishtin e mesit sepse do të hiqet si ambasador. Të tjerë akoma reagojnë vetëm me mimik. Dhe rrudhin buzët, hartojnë surratin, zgurdullojnë sytë, ma bëjnë me sytë duke nxjerr gjuhën, shkullën së qeshurin madje edhe me lotë. Tani për ne para Facebookut janë të qeshura pak të çuditshme sepse janë të qeshura pa z. Njerëzit nuk kanë shumë faj që nuk ndalojnë fakt, sepse nuk janë vetëm unë aty në rrugë. Është bërë vargu pa fund. Çdo një metër ke një si puna ime që me foto në dorë ja plas njerëzve para syve. Ka nga ata që e bëjnë gjithë ditën këtë punë. Lypsar likesh në që e ti njëri një ditë. Lajkesh e korrigjoj një tjetër. Flis një shqip, tha një tret. Janë lypsar lajkash. Dhe, në fakt, kur nuk ka kalimtar, këta ja tregojnë fotot njëri tjetrit. Dhe aty plasin lajkat pa fund. Zemrat që bëhen mal. Shkëmbehen puthje të zjarta, por pa kontakt. Dhe për këdhelje, pa prekje. Tani, si thoni ju, do zbavitesha kaj shumë unë po të kisha Facebook? Dhe po mos t'isha pjesë e ati brezit që njef dhe para dhe pas Facebookut? Këtë po diskutoni me Kelin dhe me Edin këto ditë. Shumë falinderit. Ylli Sula, presidenti i Akademisë Kult. Falinderit, mbrëmjet të kënaqur. Këto dy çmimet janë për ty, këto dy trofe, mund t'i marrësh. Super interpretit.